edhe ndërtohet pak më profesionalisht e më pas edhe mundet edhe ndoshta me lujta pak a shumë me zhanda të ndryshme. Unë e them shpesh këto festivalet shumë mirë që ndonjëherë na bojnë me punu. Tu ja çuat letrën kështu aty. O tash ka dalë se kam repertuar, veç edhe pak veç edhe pak. Kur i referohem domethënë traditës muzikës vjetër shqipe, edhe menoj që duhet me promovu sa më tepër. Për dashurim apo pim, ndoshta do e çmorzin.